Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez duket se ka siguruar një tjetër mandat në detyrë pasi partia e tij socialiste arriti të merrte mbështetjen e separatistëve të Katalonjës, të cilëve u ka ofruar një amnisti për ata që morën pjesë në tentativën e 6 viteve më parë për shkëputjen e krahinës nga pjesa tjetër e vendit. Marrëveshja mes Partisë Spanjolle të Punëtorëve Socialistë dhe Partisë së Qendrës së Djathtë së Bashku erdhi një javë pas negociatave që u karakterizua nga tensionet, si dhe mes kundërshtive për amnistinë në fjalë. Sipas një sondazhi të ndërmarrë në muajin shtator, 70% e spanjollëve kundërshtojnë amnistinë. Rreth 200.000 persona kanë marrë pjesë ndërkohë në 3.000 tingje kundër kësaj lëvizjeje. Një gjykatës konservatore, gjykatës më të lartë penale të vendit, ka paralajmëruar se udhëheqësit rajonal të Katalonjës dhe separatistët e tjerë ishin ndërkohë në hetim për veprime që paraprakisht mund të klasifikohen si akte terrorizmi, të cilat u kryen në tetor të 2017-s dhe nuk mund të mbulohen nga një amnisti. Ndërkohë, në një letër drejtuar qeverisë spanjolle, komisioneri europian i drejtësisë Didier Reynders shprehu shqetësim për projekt ligjin për amnistin, për të cilin socialistët spanjollë thonë se do t'i dërgohet parlamentit. Reynders gjithashtu kërkoi detaje për shqyllimin personal dhe material të ligjit. Marrëveshja e amnistisë që i siguron Sanchez mbështetjen e 7 deputetëve të Partisë Pro Pavarësisë së Katalonjës së Bashku pritet ia fund stagnacionit politik pas zgjedhjeve të korrikut, ku asnjë parti spanjolle nuk arriti të siguronte shumicën absolute në kuvendin e vendit.